është për përballje midis dy rivalëve, edhe të faktin se kemi edhe njëta tipik, dhe mendoj që është përballje e fortë, duke ditë edhe që edhe që një mini derbi përballë ato. Unë kam thënë dhe e përsëris prap, rrugës që i ka hyrë tani, sigurisht që javë për javë do kemi përballje tjera, o me ish shokët e mi, që kam bërë fitoj, o me ish trajnerët e mi. Më është përballje pak e veçantë, për vetë faktin se vjen shumë shpejt, thaja para disa muaj që trajneri, jo. Por e kam thënë dhe e përsëris prap që është përballje midis dy ekipeve. Po ka efekt të dy anshëm, të dy krave, sepse Daja na njeh mirë ne, por ne e njohim mirë Dajën. Dhe tip se qa kërkone e dhe paka shume kemi një idet qartë për mënyrën lojës. Por të dhësi, loja të cilë situatat ndryshme, kështu që nuk janë përcaktuese. Unë personit të knaj që me skuadën, që fse skuadën vazhdan të luaj me gri, luaj me atë ritëm edhe dëshirë për të dhenë maksimumin. Kjo është ajo që unë do të kërkuaj. Ne du të futemi në fushë me dhe maksimumin dhe gjithë shka kemi. Kampionati shqiptar, sidomos këtë vit, është për mendimin tim është shumë i barabartë. Shumë mund të fitosh me të gjitha dhe mund të mbasësh me të gjitha. Është shumë shpejt për të përcaktuar pretendentët, por ne me gjithë ndryshimet që kemi, ne pjesë Skënderbeut dhe dihet objektivat që ka ky klub, sidomos gjithë të periudhën në fundit për 8 vite ka fituar 11 trofe, kështu që mentaliteti dhe objektivet e klubit janë të qarta, pavarësisht se kemi lojtarë të mirë. Na prish pak dhe lagimi i krizës, por do të shohim deri nesër për të vendosur.